Иду лягу. Ем и млед в рысок. Партоген дешмитар. Та башкеми. Та млед и тон. Тари. А мун тën ситоем дери тек ун дуа? Эцер-эц. Икар, готу. Нësë кемi нëвоj për ty, до të фишколей. Мир. Hey, check, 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 prit minut. Do t'ju ke punë të shkoj mirë? Çfarë drejtim po thua tani? Prit minut. Është një rresht për të cilin duhet të presësh. Prit të thotë Fris Daniel se kurmë. Atëherë ti thua, "Un kundërshtoj." Un nuk kam kohë për këtë. Hey, prit. Çfarë bën? Më dëgjoj mua. Ti je doktor grua apo jo? Po. Ti do ta mbash atë? Po. Do të bësh lumtur? Po. Atëherë të duhet pak ëmbëlsi. Gratë vdesi për kilivili. Në rregull, mjaft. Kur e thot prifti fjalën e fundit? Këtë duhet ta zbulojmë. Dhe kështu, nga fuqia që unë kam... A si kënë që? Kartë kësë të peti! Ju deklarojë... Janë kartari! Mbretë, dhe mbretë re... O, zoto, je ka thënë! O, për hirë të zotit! Unë jam kundër! Shrek? A, u, më në shimë që e do kë? Të nga ty e të të gjithëve, po hënaqeni, apo jo? Më pëlqen shumë do lak, qytet shumë i pastë. Çfarë po bën këtu? Qiri po këtu më. Kush të ftoi ti mdasën pemë më? Po hikën se ti ke budallaj Maltina. Fiona, un duhet të flas me ty. Tani do të flasim? Po është pak vonë për këtë. Prandaj nëse do të më falësh. Por ti s'mund të martohesh me të. Sepse jo. Sepse ai po martohet që të bëhet mbret. Oh, që rrin ataku. Fiona, mos e lëni. Ai është dashuria e vërtetë. E çfarë di ti për dashurinë e vërtetë? E po. Unë, do me thënë... Au, qërë po një gjojnë. Ky budala pas karon dëshni me princeshë. Zonë ma. Shrek, e vërte? Batavi mo, është absurde. Fiona, jemi vetëm një puthje lërkë. Qenë të lumëtur, e në të shi në puthë! Për natë ndryshe, ditë ndryshe. Doja të të thoja më parë. Mirë se të qeshë, kemë parë, se të qeshë, E po, kjo do të thot shumë. Au, ma shpifi për sotin. Roje, roje, i urtlojme ma hiqë presujsh me njerë. Kapini për këtë dy. Një të gjojnë e pra nuk mi ka po njëri të rëmësot. Një kjo është martese vreshme në umë. Ka për të bo vrete pra. Vreje me pra. Hupër për sprini si mu mjetë shumë. Ujshka qafe, Fiona. Kom pot një bon të qani ti të kjo të akur. Kom pot një bon të kjo të topa. Gjeni po të kjo të dekës me ju shpëtumër për dalej. E në ty në mi joja keqe. Kom pot kjo që prap një keqe kula. Terim pun kjetë state. Sepse unë jam premi. Do të kjetë regull. Do të kjetë perfekcion. Unë do të kjetë. E regull, as një të mos e visë. Kam një tërgua gullë dhe së kem frik të fusë të punë. Unë jam Komari! Martesat e vipave nuk zjasin as njerë, apo jo? Jepi Shrek. Fiona? Po, Shrek. Të dua. Vërtet? Me të vërtet. Edhe unë të... Njeri se të gjeshë, pusin të të njeri se të gjeshë, kështë të kërtarë të shumë, se të stajë të një asë që të marë shumë, se të shumë, se të marë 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 shumë, se të
Fiona? Fiona? A je mir? E po, po. Por, s'po kuptoj. Duhet e isha e bukur. Por ti je e bukur. E parandija që ky do t'ishte një fund i bukur.